dhe zotrin, mikesha dhe miq, të afërm dhe parites të Sopotit, të dashur ju të pranishëm, në emër të autorit, ju dëshiroj mirëseardhje të përzemër. Në përurimin e filmit dokumentar të librit, Sopoti, vjesht 1944, 18 rrëfime dëshmuese. Në fillim, do të ndëgjojmë himnin kombëtar, pastaj 1 minutë heshtje për martirët, rrëfyesit dhe dëshmorët e luftave. O vllaznim, edhe Zoti nuk na e pa të vdesim duke vlerë. Fal guximit të Halim Adem Pimerit për të zgjidhur duart të sulmuar përcjellësit armatosur të grupit të fundit rrugës për pushkatim, shpëtuan shumica nga grupi i tij, ndërta dhe Mulla Liman Limani dhe disa nga rrëfyesit e këtij libri. Kurse të nesërmen, ata e pushkatuan afër shtëpisë, ku sot e kësaj dite gjendet varri i tij. Hyssein Sejdiu me 3 moshatarët e tij u kthye në fshat për t'i pa familjet e tyre. Dhe në këtë rast u vërejt nga forcat serbo-maqedone. Edhe pse kërkuan ndihmë nga fëmijët e tyre për t'i ndihmuar, ata nuk e bën atë. Nëna dhe gratë e familjes e lutën dhe këshilluan Hysseinin, i cili deri atëherë si kishte rarë pres fytyrës, ta veshin me veshjen e grave dhe t'i lëshojnë shtëpi dhe të largohen nga Sopoti. Hysseini pa u mendu i tha nënës së tij: jo nëmë, nuk bën se nëse më diktojnë se jam djalë atëherë, do t'ju të shveshin gjithë juve grave shqiptare muslimane dhe do t'u marrin nderi në përkohë. Do t'ju të shënderojnë. Plumbi është për burra. Hysseinin me 3 shokët e tij e zunë forcat e armatosura serbo-maqedone dhe i pushkatuan. Edhe pse familja shkoi në vendin ku i kanë ekzekutuar ata, ku fomat e tyre kur su gjenë. Nga tregimet e familjarëve në librin Rumetin Mustafa Kemal Pasha, faqe 25-26, Recep Kadriu Gurvardar. Tani ftoj në skenë Femir Bektashi. Përshëndetje të gjithëve të pranishme këtu. Ju përshëndes të gjithëve gazeta, familjarëve, nëshëmire të cilët kanë pas mësi dhe kanë gjetë po për në marë këtu një këtë manifestim apo promovim. Përshëndes të mediat. Qysh në ditën e parë, kër u taku me Zotri Qafer Merit, më ofroi një material shumë. Dhe unë pranova në këtë kënaqësi që ta punojmë këtë libër për fshatin Sopot, i është 1944. Por njëkohësisht edhe filmi dokumentar 18 rrëfyesit. Dikush është të ndajgjë, por këta tregojnë realitetin atë që kemi ndina gojore. Pra unë ku prezentova, edhe pse jemi ishte jemi, unë jam nga fshati Letovic, por rrit në fshatin Sopot, miku Sopotit, dhe
Vllaç Zoti, në tanë në përdalim edhe ma tepër të shka në fshatin tonë të ndërë. Nuk dua kohë të ju marrë ma tepër, por edhe njerë ju përshëndes të tjedhve dhe të tashim në këtimin vetë edhe libet të pakerimet për të ime. Faleminderit. Ftoj në skenë profesor Gjenialitin lektor. Mirëdita, ju përshëndes të gjithëve që jeni prezent në këtë promovim libri dhe ju dëshiroj mirëseardhje. Punimin tim e titullova Përshtatja teksteve popullore nuk është punë e lehtë. Gjuma paraqet si sistem shenjash dhe idesh që së bashku e përbëjnë mjetin kryesor të komunikimit të njerëzve për të kunduar, pra për të përcjellë mesazhe ndaj të tjerë, por edhe për të pranuar mesazhe. Nga 20 deri 25 nëntor të vitit 1972 zhvilloi punimet në Tiranë Kongresi të Rishkrimit të Gjuhës Shqipe, që organizua me iniciativën e Institutit të Gjuhësisë dhe të Letërsisë të Universitetit Shtetëror të Tiranës. Ky kongres u mbledh si forumi më i lartë shkencor në shkallë kombëtare për të diskutuar dhe për të marrë vendime të rëndësishme për rishkrimin e gjuhës së sot në Shqipe dhe në një vështrim më të gjerë për çështje që lidhen me normën letrare. Në këtë kongres morën pjesë mbi 120 delegatë nga të gjitha trojet shqiptare, përfaqësues të shqiptarëve që jetojnë në Shqipëri, në Kosovë, në Maqedoni, në Martëzi, si dhe përfaqësues të Italisë. Veç delegatëve, punimet e kongresit i ndoqën edhe mbi 300 pjesëmarrës e të ftuar të tjerë që punojnë në fusha të ndryshme të veprimtarisë së gjuhës së shkruar shqipe brenda e jashtë dhejtë. Studiues e levrues të gjuhës shqipe, mësues, shkrimtar e gazetar, si dhe studiues të albanor nga Amerika, Gjermania, Franca, Bullgaria e vendet e tjera. Sot, pas 42 vitesh të njësimit të gjuhës së sot me letrare shqipe, në bazë të 2 kryer dialekteve, dialektit grek dhe dialektit tosk, nuk jemi të qetë, nuk jemi të reatuar. Shumë koka të nxehta, të cilat nuk kanë njohuri të mjaftueshme për ecurinë kohore të njësimit të gjuhës sonë, tentojnë të shprishin rishkrimin tonë. Ata thonë që grekët të shkruajnë tekste në gjuhën e tyre, pra të dialektin e tyre, kurse toskët të shkruajnë tekste poshtu në dialektin e tyre. Ata në vend që të kontribuojnë në afrimin, gjetjen e zgjidhjeve të problemeve të ndryshme që i paraqiten gjuhës sonë standarde, ata hedhin benzinë në zjarr. Ne sot nuk duhet të lejojmë që me gjuhën tonë standarde letrare, që është të bëjmë eksperimente të pakuptimta dhe me pasoja të rënda komunikimit teorik dhe praktik për të gjithë shqiptarët dhe folësit e gjuhës shqipe. Këto pikpamje për gjuhën letrare të njësuar në Shqipëri, si duket, kanë parasysh modelin ish-jugosllav të serbo-kroatishtës, konfliktin midis serbëve dhe kroatëve, që shtrinjej edhe në gjuhë, për shkak të bashkimit artificial në kuadrin e një shteti të vetëm. Ky konflikt shkoi deri tek lufta me armë, si edhe formimi i 2 shteteve të ndryshme. Ai bashkim me dhunë u zhball. Studiuesit serb të Beogradit, para konferencës gjuhësore të Prishtinës në vitin 1968, u përpoqën të përçojnë kosovarët, të ndajnë nga shqiptarët e tjerë, duke mbrojtur idenë e 2 gjuhëve letrare të veçanta. Njëra do të përfaqësonte Shqipen e Shqipërisë
pra si pas tyre albanski jezik, nësa Shqipja e Kosovës do të quaj shqiptarski jezik. Por ata, serbët, nuk ja dolen të bëjnë këtë në sajt të vendosmërisë dhe të unitetit të kosovarëve, që kësaj përdjekje i vunë për balë parimin, një kom, një gjumë, një gjak, një flamun. Unë u gëzova shumë dhe pata nderin të jenë lektor i tekstit, dokumentarit historik, i libri brami, Masakra e Sopotit të autorit Xhafer Iberi, që ndodhi në vjesht të vitit 44. Si që theksova, edhe në titullin e punimit tim, se përshtatja e teksteve popullore nuk është punimi. 18 dëshmitarët në këtë libër flasin për vuajtjet e jashtëzakonshme të popullit shqiptar të këtyre troje, duke filluar nga masakrat, vrasjet, pushkatimet, plagosjet, rrakjet, fyerjet, plashkitjet dhe djegjet e shtëpive. Këta dëshmitarë, këta folës, nuk kanë pasur përgatitje shkollore të duhur në përjashtime të disave. Prandaj ata kanë folur në gjuhën popullore, kanë pasur emocione gjatë rrëfimit të ngjarjeve. Të folmen popullore të tyre, stilin popullor, ja munduar të ruaj në maksimum. Mirë po, patjetër është dashur që unë të intervenoj në 7 pika kryesore të librit përkatësisht të folërit e personazheve. Vërejtjet, përmirësimet, korrigjimet që unë i kam bërë në këtë tekst janë këto, në 1. Përdorimi i zanores ë ka rëndësi të madhe në gjuhën tonë, nga se shpesher përmes këtij tingulli përcaktohet edhe numri njerëz dhe numri shumës tek emra. 2. Duhet të dallohen, pra duhet të veçohen ndaj foljet mirë, keq, bukur, shpejt, fort e të tjera, nga 3. Mbejemrat i mirë, i keq, i bukur, i shpejt, i fort e të tjera. 4. Pastaj përdorimi i presjes luan e rol të madh në formulimin morfologjik dhe sintaktik të fjalimeve. 5. Përdorimi i apostrofeve shënon rënien e tingullit ë tek shumica e fjalëve që janë përdorur në këtë libër, siç janë shembujt për të i thënë, pra për të thënë, për të i dhënë, pra për të dhënë etj. 6. Kryerreshti s'është përdorur fare në tekst, ose është përdorur shumë rrallë, pra duhet të përdoret kryerreshti pak më shpesh në tekstet e këtij. Në 7. 3 format e përshtyruara të foljeve, qesorja, pastajorja dhe përcjellorja, me lexuar, me punuar, me kënduar, me kallëzuar, me pushkatuar, i kam lënë në origjinal foljet. Pra, nuk i kam kryer, nuk i kam përshtatur në gjuhën letrare për të lexuar, për të punuar, për të pushkatuar, për të kallëzuar etj. Këto ishin disa nga vërejtjet e mia, disa nga sugjerimet e mia që teksti në fjalë të dalë më i lexueshëm, më i qartë. Kur përmbajtja është më e qartë, atëherë është e qartë se edhe i tërë libri do të jetë i qartë. Autorit të librit, Xhafer Iberi, i dëshirojmë në radhë të parë shëndet dhe sukses në jetë, e përgëzojmë për këtë punë të mundimshme që e ka bërë, për të dalë në drejt ky libër. Urojmë që në të ardhmen të na befasoj edhe me votimin e ndonjë libri tjetër. Pse jo? Ju falenderoj që fatët respektin dhe na dëgjuar në Ftoj në skenë recenzentin Dr. Sebel Demini. Në përfundim të lutjes së vitit botërore, konkretisht gjatë muajve shtator-nëntor 24, zhvilluan luftime të rrepta në mbrojtje të kufive etnik shqiptar të pjesës lindore. Këto luftime ndërlidhen me zhvillimin e prefekturës së Preshevës pranë forcave vullnetare shqiptare të drejtuara nga Komiteti i Lidhjes së dytë të Prizrenit.
Gjatë atyre luftimeve pësojnë shumë ushtarë serbë, maqedonës dhe bulgar, të cilët nga nazi fashist brenda natës transformohen në partizan komunistë. Masakra e Sopotit është realizuar nga brigadat partizane serbe, maqedone, bulgare gjatë vjeshtës së vitit 1944 në shenjë hakmarrje për humbjet e mëdha që kishin pësuar mbi Hekuruar. Derisa vullnetarët shqiptarë kishin luftuar porrisht për mbrojtjen e tokave të tyre kundër uniformave ushtarake komuniste, këta të fundit në fikizimin e ushtrive të kuqe kishin bërë krime të tmerrshme në përshumsharët Karadakut kundër popullsisë civile shqiptare. Masakra më e madhe mbi Sopotasit ka ngjarë në 4 nëntor të vitit 1944, pasi më 25 tetor në këtë fshat ishin vendosur forcat bullgare partizane. Në fakt, bullgarët kishin qenë vetëm simbolesë, kurse realizues të masakrës ishin kryesisht serbët vendor të Sopotit dhe Shushevës. Gjatë këtij intervali të shkurtër kohor, duke hyrë si në forca zhvillimtar, forcat partizane përveç Sopotit kishin ndjekur dhe masakruar dhe shumë sharë të tjera shqiptare të Karadakut, si Bllacën, Runicën, Andashecin, Izvorin, Maksincën, Segupën, Peçenën, Gospunicën e tjerë. Ky terror komunist ishte ndërprer me hyrjen e brigadës së 4 partizane shqiptare në fund të dhjetorit të atij viti, ku një kontribut të madh në ndaljen e gjakderdhjes kishte komisari Nezhat Agolli, si dhe Abdullah Presheva nga ana tjetër. E gjithë kjo histori lemeritse e hollësisë sjarohet përmes filmit dokumentar që do ta shohim dhe në përveshët e librit që do ta keni në duar. Kjo histori në forma të tjera është zbardhur dhe publikuar nga autorë të ndryshëm në të vitet e fundit të pluralizmit demokratik, ndërsa në këtë formë konkrete, siç është shkëputur në rrëfime të drejtë nga dëshmitarët e kohës, votohet për herë të parë. Në të vërtetë, libri me rrëfimes Sopoti vjesht 1944 e autorit Xhafer Ymeri është një dëshmi e gjallë dhe një skicë e tmerrshme historike mbi jetesën e shqiptarëve të këtyre trojave. Në të janë përmbledhur rrëfimet e djelsej 18 Sopotasit të cilat drejt për drejt e kanë përjetuar këtë masakër të egër. Janë këto rrëfime dramatike, shumë të rënditse, që në vetvete bartin dhimbje, vuajtje, tragjedi të pafund. Janë këto rrëfime dhe përshkrime autentike deri në detaj në të hinta për një krim në kundërshtim me të gjitha rregullat e luftës dhe konventa ndërkombëtare. Janë këto rrëfime për një realitet të hidhur, i cili ka përcjellë gjenerata të tëra të Sopotasve deri në ditët e sotme. Ky kontribut që mban folje e një aktivistit të hershëm të vendlindjes dhe mëkatës, profesor Xhafer Ymeri, i cili edhe vetë është pjesë e lindjes familjare të Sopotit, vjen pas një pune dhe përpjekjeve të tij të mundimshme disa vjeçare për të intervistuar shumë përjetues, natyrisht jo të gjithë, të atyre ngjarjeve tragjike, shumica nga cilat tashmë ishin larguar për në fuqi. Ky material vjen para jush 70 vjet pas masakrës, në një kohë kur edhe përjetuesit e fundit të saj po largohen drejt amshimit. Andaj të botimin e këtyre kujtimeve, autori ka siguruar përjetësinë e kësaj të vërtetë të hidhur. Për më tepër, vlerësojmë se kontribut duke kuptuar këtë kontribut si një përpjekje, jo vetëm se për të mos e harruar të kaluarin, por edhe për të ndërtuar të ardhmen më mirë dhe më ndryshe nga e sotmja. Duhet kuptuar si një përpjekje për ndërgjegjësimin e brezave të ardhshme, për të qenë sa më të vëmendshëm në pozicionet e nevojshme në momentet të caktuara strategjike për fatin e kombit tonë. Faleminderit. Fillimi i realizimit të dokumentarit. Për ta jetësuar këtë dëshirë, më desh ta marr kamerën time dhe të jam mësuj Sopotasve të mi. Atyre që atëherë ende ishin gjallë, por jo më në Sopotin tonë. Gjithka, shumica prej tyre në Turqi. Në të gjithë konakët e familje ku isha, më pranuan me mallë dhe mi pritje të përzemët. Mi rrëfyen kujtimet e tyre të vërteta, ashtu si i kanë përjetuar dhe i kanë parë, si kanë ndodhur, si u kanë marrë më të dashurit e tyre, gjyshërit, baballarët, axhallarët, vëllezërit, bitë, edhe fëmijët të cilët ende ishin ndihme për qatimet dhe për vdheljet e nënave të tyre nga arat, nga oborret, nga shtëpitë, nga shtretrit, nga sofrat e tyre, nga xhamia, nga namazi. Faleminderit për 18 dëshmitarëve, shumica prej të cilëve tani janë në jetën e përgjithmonshme. 64 dëshmorët e martirët e Sopotit do t'i ringjallin dhe bëjnë
të jetojnë gjithmonë veprat e tyre, të mbetën të pavdekshme për pasardhësit dhe trashëgimtarët tanë. Tani do lexoj edhe emrat e evakuuesve të dëshmive mbi Sopotin vjesht 1944. Mulla Liman Limani, Indjer Kumanov, Recep Katri Halimi, Mustafa Kemal Pasha Turqi, Yahiz Sahid Yaka, Indjer Preshev, Ramize Suleimani Latifi, Indjer Izmir, Sabedin Faik Suleimani, Izmir, Rufat Ibrahim Suleimani, Izmir, Hamdi Baki Suleimani, Indjer Akhisar, Eshref Baki Suleimani, Indjer Akhisar, Fahreddin Faik Suleimani, Indjer Akhisar, Habib Hamzi Latifi, Indjer Burs, Necip Hamzi Latifi, Indjer Inijol, Jamal Zendel Ümeri, Indjer Istanbul, Bayram Jamil Latifi, Indjer Kumanov, Adem Halim Ümeri Shkup, Refik Zendel Ümeri, Indjer Istanbul, Haris Halim Halimi, Indjer Burs, Latife Ahmeti Latifi, Indjer Kumanov dhe Lutfi Emin Saliu, Indjer Kumanov. Juftoj të ndjekim filmin dokumentar. Me 30 maj 1996 vendosëm që në emër të viktimave të Sopotit ta bëjmë një dokument historik që do t'i dëshmon gjeneratave të ardhshme për të kaluarën e Sopotit, edhe të mirët, por edhe tragedin që e përjetoi gjatë luftës dytë botërore. Gjendemi në konakun e Molla Limanit nga Sopoti, e cilit i bëjmë nder dhe lutje që me pak fjalë na përkujton të kaluarën e Sopotit. Axha Liman, të lutemi, nëse ka mundësi, na përkujtoni këtë kaluar të fshatit, për cilën ka arsye që të mburremi, por ka arsye që ta mbajmë mend, po ashtu me kujtimet dhe pikëllimet që i ka përjetuar. Unë jam një person që e kom përjetue tragedin e Sopot. Fshati Sopot o formue masi e ka marrë Kral Milani Vranjën. Atëhere pleqët e mi jonë gjindën në fshatin Masuric, shti momentalisht Sërbi, Jugoslavi e re. Edhe historia e ka thonë që krali masi e murë këtë vend, e formojni një organizat që sa mi mërzit shqiptarët, muslimant jam me thonë pi vendave të vetë mi përzonë. E shti këshyre, Sopoti nuk ka pas emën të përmendu Makedonës, me vetë një slavë,
što si ti, ja sam južno srbijanac, nuk thoj ke makedonac, ja bugarin, ja nuk thoj ke grek, po thoj ke ja sam južno srbijanac. Gjermani i ra Jugoslavijis, edhe si pe din për një ditë e shkeli, krejt kapitulaci boni Jugoslavia, një muja dy teru regullua, erdhen Bugart, e roki Makedonin, Gjermani jadha, Bugarve jadha, edhe tëri Karistocia, ku me ditë të tuqe. E një dit erdhen një 5-6 sullarim. Këshire një boshko është o konën atëre, Vlavistanojës, edhe do qika të reja me lula, dullën i pretën ushtarët e këshin pas dit ata që i vinë ushtarët e Bugarve, edhe nijes me Blagonadežni Balgari. Momentalisht pi Južno Srbijanës e bonën nijes me Blagonadežni Balgari. Edhe shkull Bugar. Vukmanovicin e qoj marshalli këtu me organizu kundraj Gjermanve partizan. Po du me prunshtit e lufta. Zunën me dalën partizan. Një dita Bajramit, partizan Iran Lojanit. Bajram Kurban apo Bajram Ramazan? Doko që Bajram i Ramazanit. Kur Iran ata të organizum shqiptarët e i noqen partizan. Edhe ati na i nisën të keqim goshti. Partizan po ikin, dhe analit po i shkojnë për mas, thojshin se si kum pa, po thojshin që janë vra do partizan në katonin e Sopotit. Në met Bajrami pa falë. Janë mledh katundi e panë që u vrajt dikush ati, shti nuk kish me emnijet nër Medveti mos i kanë gjujt për shpijeve partizan. Apo më kupton shti? Po. Se kjo është histori, nuk më shirë. Po, kursus. Ati, mira më thanë, mendime që kur si ka gjujt, e mas dreke, Haji Bakia, Qaj Halim Gjili Halim Bajrami, Brahimi Hajis, edhe Said Buca, e kanë marrë udhën, e kanë shku në Shushev, mu marrë vesh me komandantin e brigadës, mi thonë që na nuk ju kemi gjujt, ju ka dek u përzi në përlajanin në shqiptarë, qkite Sopotit ti kanë shku në Shushev. Kalabalëk krejt shkite. Këta kur shkojnë atje, që ta 4, e lipin komandanti veç i gjonë, ati veç piqet me ta mëni duvar që kanë kaldu, i ka bot 8 katët edhe mëni herë i ka strelat, i ka vrat. Eshti komandanti po vetë kushi plagoj këta gjenë, ata shkite Sopotit, mas e nisi voja, mja qitë me li voja sa atine, e thojnë pishpis Mijësar Byll, shpia Bajram Durakit edhe shpia Hasipit, piqetinve shpia edhe kanë qitë. E ata tone vinë partizant, e marin Hasipin dhe ti 3, Bajrami 4, Dalia 5, Mijësar Byll 4, 9, që të rokon edhe Hebibit, ka zonë Hebibi aqe e ki Hebibit. Edhe Hebibit 12 vetë, e në Shushev, e aqet në Strelanje, Hebibi pështon këta krejt desin ati. Edhe nësë pëdim kur gjohë, sa balet nesit, kanë ardhën shti organizira në shkapithoj, kejt mashkit për në mledhin. Erdhën të shpja jeme, 3 vetë erdhën, hajde tha për në dusha që, dishka mi kaldu do me sile, morën muë, dull nëna jeme me më kurtali se shtyni njoni rëzoj sa qa që, dull edhe nëna ajo kuna ta jeme, nëna Abedin, nëna Regjepit, edhe ato e shtynën që rëzun, mu më ledhen, në që të pusat në shpina njës, ati në lirun, në izgëdhën duhet. Edhe po pritni, kur u bam 37 vetë, hade shti tha po duhet me shku në Shushev, edhe në nisën për Shushevni në qua që. Në Shushev në qunë të shtabi i partizanve,
na shtinën më një tërë. Ajo tërë sur një 6 metra 7 e gatë, një 4 metra gjona më tavanin e unsht e mush me metal për sipri. Kur në shtinën ati, njëre në lanë pak për shumë, tonë henën ata gjelatëqit, eja njësën tim është pushku, mas pa eja njësën munishit, na u kolla, rishmi, pështet për duvari, ata e rreshin, teri edha shpirtin, teri e la. Edhe mu më ra rendi, tonë e më rrehen edhe, mu qatë që në nësteme i kam thonën që kum dekën pi qytetin. Kur u bëna këshami bashkë, hemen tu të rru, hade me shku në patare. Kur kemi arë mu da, Sejdinovci shka i thëshin, gjo Shabanzojci, po Sejdinovci, Sejdinova Mahala. Kur kemi arë ati mu da, Murati Karan, një vedho konë ati se dia është qështi, ati ra pi qytekit, su po shkon, jefta stani be Murat, nuk u që Murati don, 2 herë, 2 pluma në gjëks edhe e la. Atëhere Halimi, vlavi Halilit, vikati o vlazni betha nuk ban me dek me dur lirë, e të ka cytja kanë gjitat i straxarit parë, se ka 4 vetë 5 në qojshin atje. E u bo guzh ati. Që ati na ipi më ka zgjidhe dhe më ka thonë a ka limon ikë, se unë jëmë konë maj moqëm se na ipi. Aj ma prejti udhën edhe iki, une metas, i smutish në shumë, shti kjo me mari jem dhe të vjene. Atëherë, ata ngajten mas atin me shka ikën, une metan kom një omle, e kum prej udhën edhe kum ranë do draga. Nuk i ka pas vala një 5 metra 6 pi udhës. Unë Rezepi Kadrijës Sopotit. Lem 1932 në Sopot. Që shullaj vakti harpit, në ujmë kanë rogë, lema e di shumë mirë. Hala panamyt, sefte, partizant, Iran, katonër shqiptarve këtë pin presher, e terin, shtop qanë liko, ju kanë rata, shtop para sabahit 2-3 saat, natën e bajrami do kanë. Dikur i thymo, hata shkit natën ka përceshin, nesër kemi javë kajtanë, po të shkavi, shkenisht. Nesit, sa bale, kanë ardhë, këtë mahal krejt i morën shaken mahal tonë ati, edhe, kadu i kanë lidhë, kanë qënë shushev. Shushev i kanë qua, i kanë re ma, zdi sa ditë. Baba që i kalëzu, së unë si kom pati të i re, ashtu në ka re ki, e në nërkambile, kështu, gjaki përminë copa, ati shë kom pa, une hakaret, a i kampë. Edhe këtu në kryje, micizme, i ka ra, kjo, që ka shlikura për mas qërë kanë zdi sa. E re, dërmue, ashtu më dhe një mojë, 1 kilometrë së në ka jetë, 24 saat, ashtu i reo. Tana, ka di baba në kalzojke, në shushev, mas ka tonë në shushev, jona puca i tha, për mas atesh, vërë, këshira së pëmë kusha s'kam. Edhe baba i këshirë dur të liru. A plumi ka ra, e ka këput. E gash zërthan me i rallë, bëm, kur rama, vërë, flak. Mas e kush pështoj. Ata nejse më mytën e pështu, neve të nga gazetin, ma dhe jo në kejt. E këta të halim të tonë, e këta të bust, krejt me dioda kemi nejt, krejt. E i kanë dërmu të i re gratë gjeth natën. E shka patën pare i ratë. 2 natë pare s'ka, altan, 3 natë s'ka, as 3 s'ka, re, me renë, bëm atar. E s'kisha e bon. Mas mrami, unë përkazi për veti. E muë, ka kosi ustana e thati, si golem, u thot, shkenisht muë. Nish minja të dera, muë më rokën, u roka për dera, është i për maj, a i më mbrike, vikaton, pak të bi vogë, i zotë tuçna. Më më qili gojnë, so më afrin, më shkepi të petit. Kër më shkepi atine, ajo, nish minja për mas e roki, më trajeme, a i do më dha zërë, më pindu të vikatit, shkallë të gjetën a në kanë si me gurë. E keshtu këtë gjaku bana. Këta në shmija me të fitë përfirin me këta. E merë manë zërkën, ka dim qikin e në kryje, që dhe ka dajtë kryzit, është e kinë. Mu më qitet poshtë, rash poshtë ma. Në gjëmë sanatës, sa ati një, Mita Dimitria i Gjerës, kër në pa mu më marruhe, u mret e mas pak. Unë kër në pa që të më vrasin, ta që u këtheva të mas. Qyshe muajnë me, mas pari, kur hini Gjermant, Gjerën, edhe 2 grare, 2 qika, baba jem,
ja ka vesh teshat grave. Gjerën e ka morë si majstore, ka shtim në bërtem, e ka dhenë drum. A se konë majstore, më ka thonë henë dhe në drum. Dhe me ka kurtalisën. Kur u bohe për më na mitër neve, vlazit e mi shkun të gjera, e henën mrena, e thanë gjera, më na kurtalisë. Jo, tha, unë zgudzoj se ma kallin shpijen. Ska shku 2 saat, jam renën, me emën. Pilipin, Ajdinin, Ramadanin, ere babën Masahitin, nëna qatë voglin, pak maj vogl, maj masë e une maj vogli pjatinve, 18 vjeti ka pasë. Në shallak nëna kish pashti. Një baba e tha, o birë, tha, a dirta se po thirin, o babë, tha, po na misin. Jo, babës, po na shurë dirë të gjamia, ere, i lidhen ati në borë, ata i majnë men, i majnë men. I morën, i lidhen me tela, i thëshin telefoni. Ama jefta, pelipat dhe me rezultatin shakin në shpi. Edhe mita për thot nonës, Feride, ti me ardhen, me kaldu 7 kamet në shpi, ere kohë që të vetë jefta, a kini dishka për shpijës shakin, ka dojë shakia, s'na pat me të kurqonë, kejtë më sukur që e di. Ere e tha, jeta si të vete, për gjemt, a dhimër thu jo se bën vakit të mytë. E unë s'kam shanjkoj sa është komandant ati. Ere për burin si të vete, apo të dhimët, jo, thuj, s'pon dhimët. Ere sukur që ashtu një me e veti, mas që unës pat në shku i vogën. E pat në unika pësht patiskës. Po kita shka është, ki ka merë ta i gjera që ki ma i vogli, 6 vjetë. Jo, tha ki rritë. Ere ma mur kapuqin, ma shkeli me tu, me kom, ere u quë, të dikumt, mi shkeli, ere ma qoj qafën të përpjet, ere thikën e dur, më mpre, a i gjera janë gjiti, ere unë s'kom ditë mo, nona kalzoj, ja preti kishte në vogël. Tu të mbrojt ty? Të mbrojt, po, të mbrojt. E mita, ere gjera, të dy t'janë gjetën ati. Ere më kortalisës. Unë ishtë harpi, mas pari unë ishtë ka presheva. Kur edhe enit e na, harpi a krisi me thmithme. Im lëdhën vorat, i qunë këtë shëshev. Ati këshin mi i këtë. Kush ka pështu ma për drunit natën, ka pështu ka ikë. Shku këshin mi pa, Po? E qelën pak venin. 4, një këshin shtije. E një, a i vogli kish metë për Sipri. Po? E nona vetë, ja këputi flokt, e ja mur pak flok. Qemal. Qemalit? Mas parë Nazmi, Po? Njerzi, Po? Gjemal? Gjemal, Qemal. Ashtë. 4. Edhe nana vetë, nana Qemalit, ja mur ato flok? Po ja mur, nana vetë, ja mur do flok, e shkit në tonë në parë, Po? i shka. Hej, vikati. Po? Këtën e na frike, veç me grusta e qitëm dhevin edhe ikëm. Ikëm për, se për na misin shkita për te. Edhe mas 6 mujve o kone, 7. Jo më në heri. Sa ko gati ka rujt nana e Qemalit ato flokt? Sa i ka rujt ajo? Po e ka rujt, tërë ka dekën. Tëri ka dek, edhe këtu në Turki i ka pru ato flokt. I ka pru shenë e ka rujt. Mindil lidh. Me mindil? Mindil lidh. I ka rujt. I ka rujt. Dhe sa herë ka marrë malli për atë gjallë? Ka kajtë. Ty gjem. Qa taj pas të dit jam orë. Të dit ja vranë. Umbushe. Ashtu e ka, se nuk ka qenë letë. Une nipi Haxhi Salit, djali Faikit i Sopotit. Kur u bo në Sopot harpi, jëm konën 6 vjetë. Pe majnë nërmen se qish jenë bo, të punë krejtë. Sukur bioskopin me pas për para, kur s'po harru. Na kena ikën pishkive këtu, pizorit kena ikën, shpyrtin me kurtalisën. Se për mal jo, i kemi pas këtë mirat i kemi pas. Ama shkit këtë na i kanë marën. Edhe babat na i kanë mytën, për kur gjahish na i kanë mytën. Që shimë konti shpia të net i kanë marë, i kanë qu, keshe me punu pi qorë kanë thonën. Ama këtë i kanë mytën edhe se ku i kanë mis pidim. Nuk ju di, se ku janë. Shumicës nuk i dijet, se ku i kanë vorë ata më rëshë janë. Babën të mesela e kanë marën, keshe
angari me bo me qu pluma me bajt. Ama e kanë mytin me në, se ku e kanë myt, se kush e kanë myt, s'pe di hiq. Do thot ju nuk ja dini vorrin bashkë. Nuk ja di, se jemi konë të vogli. Su ne kimi lipën hakin tonë. S'kimi pas pikune me lipës. Mbas ju bo kjo vdekja pastaj, si e përjetut ju atë vetmin pa burra? Tone, mas 3-4 netve që i mitën babat, burra që i kanë, atë natë shpijen e tonë se u konë dikat. E mushin me kartë, po dojnë me na kalla, ma neve s'po na japin haber. Po bajnë kartë, po shtin ati nërfuni. Tone, me si u mo ka aksham, me mërëshaja më rini Abdullaj Preshevës. E aj atë natë neve mës na kish bajt për atit, me na qëtë të jerë, neve pa të me na kallën, me cullën, me gra, me kejta më mërëshaja. Për fat Abdullahi erdh edhe ju zorri prej. Po, na kur talisin neve Abdullahi, se jemi neve pa të me na kallë kejva më mërëshaja. Ashtu e këshim pas plana më mërëshaja. Mira më Abdullahi, aj shumë mira ka bo në Sopot, na ka kur talisën. Gratë, cuti ka kur talisën, mës mu mytë kejta më mërëshaja. Maj s'pari e gjumokon, e ka ra e lajanit, në këshush me pite shpia, kur mas gjumos kanë arë, në kanë mredhe për shpia krejt, e kanë arë mu më kanë marë, maj s'mrami, edhe shrefin e tjertë kanë me të shpia, stajni Mikaivit edhe jefta, në kanë marë, tupi dohan, në kanë qu, ka krene malë, ka kuria begit, të vorët e Shushevës, në kanë shtin Shushevë, kur kemi hinë Shushevë, kanë marë shkinat e shkrijet, me gurë kanë qitë, mas ne e bëmë, në kanë shelë shpit Jovanit, edhe kanë thonë, kush ka sahat, kush ka pare, mblëndit qitë një aty, rokë keni një sahat, kush ka pushka keni me kalzu, edhe rokë në kalane i kanë marë sahatët, i kanë marë parët, mi kanë thonë 2 shkelë ma mua, ka folë dhe e fizirë munishin, e kanë zu munishin, e kanë mytë munishin me drunë, edhe dhe e fizirë kanë bo helaqë, mu mi dhanë 2 shkelë ma, u që bërizi, tha, po kone a gjubaki u të epënë në greshku, në smeta dhjë të vje ludi, në pa të mlujt një shka 2 mu në shpit, shpitët i shkave në qunë edhe mytën atë. Në shpite që ati shkave që e pa të trujt ju? Po, në shpitët i shkave. Zbori së të e në këmuzët në fasili, ne, bugarisi e zëli në ruku, ne mos da zborim një shtë. Jovani nuk e pashish, Jovani nuk dulish. E në kanë mytë të kejt, baba ka nejt, gjallin e kanë mytë të me shtak, babo, shkat moja. Cili babu kona isha e kanë mytë djallin, ata e mban men? I maj. Cili është aja? Bojnë me i kalzu me emna? Me emna po të kalzu. Qashtu? Murat Sopoti një. Po. Dhe su 2. Agushin e mytën aty, Gjemin e mytën aty, plot! Po. E na qitën dobër qas, në murën ka let, po na shojnë me na bon fatara atje. Unë maj sprami me një parti kem, a 3 parti kem, na? Piu! Ja bona me një mërës madhe rarë, bohu atje. Abdullah Presheva, thani i likë. Më shku të Abdullah Presheva, Abdullah të një gjelshmi solsën, hejvala, pikal dhe qështë të Thanë kofsha, thani një Abdullah, thani në kamen e ju, kam me marë, tu i furat e lafe, hinën partizan ka shkrije, doktora, një letë ati mune, piu, dola, mos i dola për aty, nuk shkoj një Abdullah e diqë, e mytën Abdullah, thani, e helmun Abdullah për shemën. Kemi pas dukjana, të dukjani ishmi të nejtë kalabalëk, a gjësalia ti, një fare gjepin e mjësamet e këshin marën, peqojnë partizan. Tu të ruame. Po i ketë regjepi, ga gjë kur talisëm dhe, shkatë kur talisëm, a gjë japi thëtë. E i kumarën e gjanë, pi qëjtë të kërën keqë, ujmi në gjave. Një farë Simeoni, erë të qeshmja, topi po kërset. Simeoni tha, ikni, tha, se dojnë mi vrajt juve, tha. Ikni. Ty po të tregot Simeoni. Simeoni po ka zënë. Nejse, i mora gjani prunat e shpia që ka zova që salit mënere. A ga gjeshtu është Simeoni më tha, tu the roja Sabajin, nonat po i ketë që në bira tha se i kanë pruka thunë, tha kejta të dykjani jo, tha ti tha honëzi po i ketë, tha kupqilës po i ketë. U veshëm, na shkuba të hapë në mërë, nuk na lidhën neve hiq, ata këti kishin lidhë neve zgjidhë në që. Ma i spare të qajtë kishin shkuë. Te Groalia, të Mësëricës, Halim, Lapert,
E të në majsë vanë, në morën, ka kërë një madhë për rek, ka kurja begit, në të shpatim në atë të orët e shëshevës, në qunë shëshevë, më një kosharë në mështë. Ja njësën shkitë, po bereqet një tava një unshtë, se më një trapë, ta më të në të ke. E rëzurat më nishin, dur t'ja lidhë kontë, bume. Ne kum pa shkimin aty, se njën pushkës, në fetjane, në ngërë planë të gjaki të asë. Së njërë kej, a njeri është të shkoja në i qene, ashtë të tremë janë ashtë asë. Të njerë kjerë që ka di që në mënë të e për ja qëtën. Kanë dek një 7-8 vetë, në qëtën më në stelatën, për në lidhin shti ka 2 vetë, ka për kra. Një grupe që unë para neve, të në nalë për masë, krisi pushka bërë. Ati krisi pushka se që ishtek, thash ma fshini këta. 12 vetë, na 12 ata me shmenzela. Allah i malë, kursoj me kurtalismu, kërlalisë. Unë jam partini i Sopotit, një pjagë sali, Gjali Fajik. Në 44 vjetës i kom pas 11 vjetë. 44 vjetës, në ditën e Bajramit, në kanë mytën 4 vjetë. Haji Bakien, Brahimin, Sahitin, edhe Halimin. Min gjoha u boja në mytën, këtë jena qukë në shku muhajgjërlëk, masane në mas muhajgjërlëkit kanë thonë shkit jeni marrë me vesh. Kanë që haber, o që Haji Salije, i Kumanove, ka shkuet qëtirë sa në Kumanove, jenë marrë vesh, kanë thonë, e nëse, nësë që kuam juve kur gjonë, së pëtje në këti, masanena, apete, komunistë kjo u konën ati, kur u qumë një sabah, Bugari hini, së pëtë. Anena Albania, kënena komunistë kjo, kur bukshirë ishë mush, avlija e Bugari. Adit sabali kanë mletë katënar, valla vetë i ditës a 11 të konë, kanë ardhë shkit hade përshkojnë me maru udhë, ka shosheva, ka qinja, se po vinë tenkat, po vinë Bugari, i kanë marrë burët, e i kanë mletë që të katënar, keqati, e i kanë marrë, ka dale se, ka kroni madhe, ka kurja begit, i kanë qunë shosheva. Masanena morën veshkja ata që jenë vëranistë, me shkijet e Sopotit. Shkijet e Sopotit janës që në afruhe. Ata e në komë në shemjen. Ardhën të shpi, e thanë Haji Salit t'i bënë hazër, se po dojmë me të mytë. Haji Salit, ramit lija, anë e bretha, Allah e si t'ka thonë. Vesh ta apëm i për një mësade, mu e tha ta marrë një abdese. Unë e thanë muslimaja, dull një shka si adjem një, abdes merë. E hinë e muratis. Një shka jam shemë me t'i qikë. Ndërë gjatë. E i dull gjatë. Haji Salih tha, shkaj, pse dhe tha, po ata që unë të marrë abdes. Ti më tha, ane, pse për ma më shërë, pse për ma prish abdesin. Mytëm që tu, ti kime më shumë me mytë, unë për kam gjepë me abdes. Nëse sabah o qumë, bere kjatë versën Bugar, jenë konë dë muslimana, na kanë një mu shumë, na kanë dhe me hongë, se s'kuzesh me asë me dalë me pjekë bukë, na i patëm shelë derën, vishin shkitë dhe gratë mira i lypshin, nana plakat, i mërshin i lishin me fingila, bënë tjeqe, e i mërshin hiç pa u konë në ronë, e i shtishin dishka u konë në ronë. Të qikat që ashtu, të ta nurk u konë qik, ata e lypi, aja i ki për pengjere dull, mas pjesë tonë, i ki të Agja Ibrahim. Ata e një salush u konë aty në katën tonë, ato pse e ka mojtë partijen e Gjermonit, Sërbt e kanë mojtën partijen e komunistit. Ma i shpore salushin, pse e ka mojtë partijen e Gjermonit, salushin shkojnë të vrasin, të hekë. Ama salushin e ka morë vesh, gjellin e vetë i ka dhonë zore ka shtyje, edhe e ka qitë gujnë, edhe të poshtë ka tekja. Ka tekja, po i ka gjamija të nena, atër stojani ka thonë në bega i salushe. Atër e kanë këthuj pushtë të salushit. Komandanti edhe stojani. Ata të e gjujë salushin kanë ra askerteve që ka hinë shpit Hasipit. Atër e kanë rëthu ku shpin Hasipit, e kanë bo kontrol, aty u konë Kujshia, Dalia, Bajrami, edhe Hasipi zoti shpijes, të nejtë, edhe gjemë që në konë, ata i kanë rokën kap, i kanë lidh, e kanë pru të shpja jeme. Në vleteme i kanë prunë. Në vleteme, shte kur kanë prunë aty, shkoma për vjeti une, valla po thotë, s'pudime dhe në purgjonë. Ka sa atë 5, për mazreke 6,
aty në mlodhën, atë në nëzorën për podrumit, edhe puna qojnë për shëshe, edhe shabin i ligë është, me gjithë grunën e vetë, edhe gruja e ligë, edhe ata këshin morë për dyshekit, atër dul një shka aty i tha Stefani, po këtë ligin edhe këtë grunë, shku piqoni këta lëshoni, i shun ata dy. Shabin edhe grunën e vetë, shun, të vërë të shqevës, aty ishin konë komunist. Aty ishin konë, ata nga tha kunë aty me nga mytë neve, Bugari për nga që neve, Bugari, me letra ndorë, në shmajtë në gjallë, për nga pritë, për dojnë me nga mytë komunist nu dhe unë Bugat, po dojnë me shpëtu. Po dojnë me nga qunë e në shtaba. Aty nga ajtë njoni e roki pushkën, se fe i ra me i dijës, mund krye këtu, tonë, me i dija ra, këna kem qift. Unë edhe këshyra një dymë qik pushkën ma dha mu këtu, me i dijën e këshin pas rajtë, unë haberë s'kam e nga qunë shusherë njeve, nga qunë shusherë, aty unë lodhen Bugarë të komunista, në një komandant i Bugarë, tha, i kanë thonë që këta i kanë zonë gjepe, në gjepe i kanë zonë, karshineve të liftu. Po pushkat kuj kanë, kur e ponë zorin i qitën pushkat. Kanë rejtë për me arsu për vetë vetë. E mirë shsi, fola, unë e bibi fola që shtabin e kam shpi, mere telefonin. Vete mua në gjepem kanë morë, anë shpim kanë morën. A edhe e rëkën komunist në tonë, edhe mos e posha, sa tonë dhe, në shtenë mrenda, më podrum. 2 saat para sabahit, në qitën për podrumit, edhe në qunë në me shusheve, se Petarli mëni prua që, strelaj tha, strelaj. Unë nuk e di, kur ka thonë strelaj, kur kanë krisë për sërëme, veç kur e marrë vesh një 5-6 metra, kishë në kësyje. Në Medveti nuk këna pas kur zohit, kur gjans këna pas. Këna pas ati makidancë, këna pas shqiptarë, arat e këna pas meqë, shpijet e këna pas këshi. Jena li mundë në Medveti, lallë këna shkuet, duj këna bajt, ata neve natë, kur gjans këna pasë. Se kanë, nuk patën një mizë ata kur gjanë, ama kur jam ndorë, një zaman kur jam ndorë, që kënë me ahupë shqiptarit, e kanë pasë sëmërit. Se në kanë tanë patare, kur në kanë ra, sushevë, o da dhe do tira në Turqin e me rostane. Me halimin një më konë, unë e dërën me shmajta gjatën. Neve në kanë rej gjithë ditën në kanë rej me dhuna, kur u bënë që shto pak të autoruja, grupë nuk me qëqin patare. Ati u konën, një të banorësës e ka pas e në Dušan Slavković. Njone e ka pas Dušan Denković, unë e me ata e më konë shkodë. I isha unë ata. Bërizi Karabiqanit, Jefta, edhe do shkës që e kumë harujeni, që ka 30-50 ja kumë harujeni. Këtë ata unë i isha. Edhe për supportit u konën Novki i Veličkit, që u pa vjerë dhe vetën, se dine ato, Velički u pa vjerë dhe vetën, Novki, ata rëshin të njërën e në mëqin. Ata shkit që në i kanë nërë gjonë, i argonat, dyshekat, këtë kina to. Se harua me të kazu, këtë vëzutën e kom pasu kur bullë i zipi qytetit. E për të një dash natën, ka si një kur dashit. Gjëfia lave halitit, e ajdinit, a i ke partizan. Ma partizan se shkit. E për ati së ndëgjën, se shkavi, veç e pëllimit, përkat shkavi veç mos ta gjetë ditën. Si ta gjojë ditën, cullin gjepë e prejke. Mund ka gjojë gjera, babajnitës, jefta, e ka mërë Saitin, Ramadanin, Rizajnë e Lajdinin. Znani i atinve, për mirahe, shqiptarve, për në asis, të eri, Preshevë, me ongër baklavat e shqiptarve, e gratë e shqiptarve mi pahe. E përmetar në Kosovë. Znani i atinve, nuk i ka punua së shë ata në kujtue, ata ere kanë ardhë një brigatë të shpjat e tona, në atën të qahajt, ere mitin kanë majtën. Fjallim, kanë majtë për mira shqiptarve. Unë ere kënë konë me dhanë, kur e i gjithat të majtë miting. Sa vjeti ke pas? 13 vjeti ke pas. 13. Ata, për iran shqiptarve, të erin drek, lufta vazhdoj. Për drek, u këthyn të mas, që e brigatë. Kër këthy e brigatë të mas, e zonë për të shpete tona, për liftuve. Mirë për tonë e dollën 2 shqiptarë, një bu me qitën. Ka una jonë, e ata për të shajnë e lëshunë, për një ka shusheva. Ma 6 jave, u quë,
Haxhi Sali me të ustajnë në Albanin, dhe ka shku në Qetirës, me marrë vesh ka o bëmë. I kajt është kjo me të ustaj? Ustameta i në Ustameta. Mirë për shte titër e Bajramit, Haxhi Bakia, Halimi, Dykjanxhia, Sahiti, 3, 4 në konë, kur ka zhvillit e Bajramit, e i kanë myta ta me në heri. Shushevi kanë myta. Të legrashe kanë bëhet për në kojnë sa ka kje, që është është puna, ka dhërë të shani, se misme në këta zvinë më qertë. Por qojnë në të shkojnë, e dhe t'i kalzojnë mirë, e këta në të klejnë tema s'ket në shpija. Ka dhe Sali, e rrëhatë që në madhe në hupi shkojnë, këthejmi tema së në shpije. Ma i pari unë e ku shkojnë. E ragalim të anë ka artë të shpija, ka artë të shpija, ndjerë ka reje. Qështu? E runalë, s'ka. A i të anë ka hi, nërkosht ka da moqet, po ka i ka, parë mi të sulti kejtë. S'ka mor vesh. Nuk e kanë di, s'kan di, as dritë, s'kan pa as zë, s'kan di. Së shorit e dera. Dhe re ka i nërka ka da moqet, kanë thonë shkitë këtë që të kajtën, atër kur ka arë smena për mindruhe, kanë i e kanë zeplik, ka ti, ere kanë qitë në ara, që ati e kanë vrajtën. Me thonë një 2 muj, aja me thele, erdhere Bugari, o mosh me Bugar, kur një të të një sabah, ka në arën shkijet paradere, e ka në një mashinko pushka për paradere, edhe, po thojnë, dilni i zlazite, për 12 vjetë, dilni për jashtë. Burrat, dollën burrat, edhe unë dolla, edhe mu tha edhe ti tha hajde. Pia dhe në morën e në qunë të mi gjamorat ati, në abortative. Edhe ata i qetën për shpije, për në qunë që të poshtë, e një grop, një farë i thojnë ati veni si gropa, aran grop. Kush ju lidhi? Sa vet ishin ata që ju lidhën juve? 8 vet ishin. Edhe një mashin ko pushke ishin, pushkën kështu për manë, edhe po thot durët për pjetë, në pret, edhe ati 8 gjësam, shkur, 8 dyrë të gjësam, në ka nalë ati, në më shtetën për doari, shtipi qesin të gjësam, shkur ka ndalë, ata shtirë me gjahams, latifi, në gjipi, në ipi, në stoj që i Viliçki, stoj që i Viliçki, të thëshin a edhe Shqipën e ditke, dulpi ati ishtë në atë shpine me gjësam, ishtë komandanti i Bugarit ati. Ka dalaj për ati një shlem në kryje, edhe një pusht Bugarit shkurt e këshpasën. Në ka dalë për para, për thot, nësë më komshia vishe, ne më Albania vishe, ne më të nga tjeta, që do 3 fjalli holi, edhe shkojtë e po. Tash na Xhafer kur imi kthyen, pima xherë. 6 muaj kemi ne kemi ardhur këtu. Kur kemi ardhur këtu, me refiki kemi dalën çutë në kon dyrt, e deri këtu kemi ardhur. Kur kemi ardhur këtu, i kemi gjetë aty te poshtë, në ran çauri, pushkës. Është una me mend po thoma di, se ne na rametia kur dul me mushu te banori këtu lart. E atë po i ka dhënë grave. E kishin mytën dikon, edhe narat të kësë një gjip, tonë të peshnishin. Mas disa kove, a ga një gjip, shkoj ke hike në për shkije, në këtë sofra, do sene, i dy këtë shpija, kështë e morën vesh që për agën për babën tem, unë për meni për nene, që e kanë vërosën babën tem këtu të kivore. Po. Edhe gratë e kanë boni gjithë nena jeme, me në gëthmal, me nësën e taj zgush, të plaka që në nënën teme, i kanë lidhën edhe me shku të këshyrëmi. Koma s'ko, bo 50 vjetë. Te shpijona, pishku, për thëmë të asaj grus, thashim bo më rak me shku me patë babën tema, ati vesh me shku. E kimi ardhën, që ishte mush me tinjak, ullë edhe me lanë. Nese të balimi, që apet bugër, ta ne ka ardhën rametlia, bo për ramet, a gata e, me gjithë, kitë sullën, edhe një mustaferi këshin pasën, edhe aja rati, në ndimunë edhe ata, kada, e gjetëm. E shplumë borën, këtë kështë, që më sa thënë. Besoni që këtë komplet, ama ato kocit matin. Këtë në gjithë, gjallë, këtë në gjithë këpotat. Edhe një fishek, një plumë këtu, e gjithëm, në kryje, një kështë pasë këtu.
Gjithëm ata që një konë. Si u ka tërë mishja, edhe ata që një gjitë fishë. Ata plume i kom pas tërë frika më. Pa, a kënë dëgjuti prej dikujt se si ka ndodhë, për shemull, si ta kanë vrajt babën? Sa vjetë ke pas atë herë? Me siguri kom pas nga 50 vjetë. Mund shka mojnë men, e di shumë mirë, ka ardhë ka rete dera, gratë, aba që Zenel ju ka thonë, shimne, ku një gaz i keqë. Ate nuk ka pas pjetë, se ku qime me palame, di që me mshalaka, me dorësini, që ta gjambë, që të qenë, që të ka shimë. Edhe kanë shimë të shki, a thojnë se straxare konë të dera të ne. E haka këshëm të ki hamarja, a i ka rrenë derë, na kemi kujtu si shki. Ja unë e të spiriku, që ta për di që kur kanë rre, di shumë mira bazë të zënër të shimë edhe më sfalin se ka marrë kajke pjesë e kombës, a di? Ere që shtumet, sa bale ku ka dalë me mu shujt. Te bonë ari këtu, ka arë, ka kaldu. Urno, e ke fjallën. Unë Refik i Meri i Sopotit, në kohën e lutës, i kom pas 6 vjetë. Edhe e majnë men se të që kanë mytë, ku i kanë marën, këtë e di. Shtabi u konën, ke hamë si haja, në kanë mërë këtë rëtë. Edhe ati kanë rejë vlavin tem, a kënë Gjemal me Dinçik, e veçin baba ku e ki. Babën thëtë në kanë marë, e i kanë marë, i kanë prue në abortohen, i kanë renitën, për mi vrajten. Ati ka dhe emri mi qunë Shushev. E i kanë marë, i kanë qunë Shushev, sa hati 10 natët, i kanë shi në pleme, e i kanë rejë, shumë e njëri në pleme ka ditë për Kitekit. Edhe për ati kanë qitë në ato në plemët me një për livadhi, ati kanë bo patare. 10-15 ati kanë i ka ra në për luga, në për proj kanë i kërë në kultalisën. E qërë ti kanë si këtë me një gropë. Tane kanë arë maqë mrami, në kanë mledhë graje, cu dhe mu, në kanë quë në Shushev. Edhe kanë thonë që potë kënus mësë me kënujtë. Në kanë quë, në kanë mledhë ati. 2 generalat maj, Bugarit, i kanë thonë këthejit e prapë. Ata ka thonë jemër kina marna, mi hupën. Edhe ku në kanë qua ati, kanë dalën 2 partizanka, vlavit tem të fikit, 11 për të gjysë u konën, edhe i ka thonë kina më ju preshti. E nana jeme i thojke që, mos e mëse tu bërë në vrani branani. Ata pashallu generalat të në dhe i ka ju, unë për latër ati, shka në rishun. Mi di në rishun për ati, në pronën të shpia. Kër i kanë qua burat, gjallim i të stem Kosherini Halimi, ka thonë valdi kush muni me i kikni, edhe një straxar ati e ka ordzue, se ka bo më nuk e di, ja ka marrë pushkën. Kena mlu qashtë, qashtë vetë që kena lakun kokër shpine. Thonë neve u quë Abdullah Presheva me 4-5 vete, da Gjemail, Limon Gjera, Said Gjera, një par Doshani u konën, ta bishka, shoqë Abdullahit. Edhe, tu në qutë aton, ka ndalë 2 partizan, ku po shkoni? Abdullahi me Kali u konë. Edhe kina rrugën për me shku të gjera. Nuk du sërdotët e Sopotit, askeria këshin zonë posirë. Ku pishoni këta? Njoni biletu folën, për nërvozët e plagoj vetë vetën, Abdullah që shkoni sa sunë mirë vetë me këta. Kina dalë ato në ka gjerat, Abdullah erë, edhe në daktis e këtë në për shpia. Edhe ne që ma ti 15 në të gjerat. E kësa mesele, shish kina hekën. Të shpia i në konë, nusën e Kusherinit ma kanë marën, partizant e kanë marë, edhe Kusherinën. Po një shkaj që shpa, që thonë që Halili o gjallë, edhe Hamdia. Edhe i kanë kësi momentanë të shpia, sebe përsat tutës atin, i kanë të shpia të për në bozotë e rezit. Në mund. Edhe u kësim të shpia. Tjera, edhe aga Alimra me tlija, ishin rokë për një ujë me tjele. Ishin re, njajt ishin re. Ishin për gjatë të dytë. Dhe gjera u konë atë kanë. E hinë pleshnija dhe pajtohen, kam jetën qashtu. E kur krisja harpi, baba Morat, aga Gjabit, baba jem aga mal, jon konë të gjera 4 ditë ka netë. I ka marë, i ka prenue. A mu ke gjera mi hupa ta. A më se ka bojnë. Edhe pse kanë qenë të almitsun, këta gjera i ka strehu, i ka shtinë shpi. Ka ladhe me ka du, i ka marë gjera 4 ditë. 5 ditë i ka thonë, o Morat jaja me hu. Ka thonë, rreta, ma tepër së për rreta, edhe në shkoj poshtë. Por që me bo, thot bani qare vete, sa bani herët, gjini për këtu. Jepta ka artë e dera, ato unë e pëdi. Baba jem tu dalën për derët,
në mërë të nele, ka thonë, më të vetë, thera mëra tjajnë, mëra të, o, bato, jep të po në thirë. Edhe i kanë lerë, edhe i kanë quen në shtarë, e pjatë i kanë marë, i kanë pu mistrelat, e i kanë renitën, me 11 muaj, i kanë renit mistrelat ati, në bërë, mi të stemë. Ka ardhe emri pi shtabit, jo ati, po për shoshemi tu. E kanë qurë shosheve, e ka ti me një pleme. E kone ka rre, kush ka dek piloti ka dek, kush nuk ka dek, në tonë, i kanë bo patare ketë. 5-16 që ati jënë kurtalisën. 64 që ati janë shtim dhe, në shosheve. Ka muj me ditër, ma i spare, babën e kanë paskutur, me Agji, Bakijet, me Saiti, babën Halimin. Babën Halimin e kanë. Dita e Bajramit u kanën, partizant i patënëran Lojanit. Shqiptarët kanë dalën me partizant të biftuar. Janë mbrojt. Në mbrojtën. Kur kanë arë në Sopot, Lojanit me selas shqiptarë, partizantat i parë në ka propësirë, kanë dalë të përpjet, kur kanë dalë në Shëshev, kanë që haber kësan të Sopotin, këtë kimi me kama. Mas një jave, në thërën, të ke këti morën edhe i këmë në kanë mytë. Puna, që shtu konë, ta në i mlodhët edhe tjerë, krejti mytët. Atër edhe kërë ba pagës më të rru, tha në morën, qazime dhe misimit, lidhë mineven i konë, Hamdia dhe Shtrefi mineven, Hamza me dajnë Kadrish kanë lidhë. Kur i kanë thonë pali, atë Rajasin, tha qishim zgjio, se shekon ba, tha si di. Qaza tha ikin shmajt, unë thamë gjaz të në përthajra të praptuar, tha, edhe u kurtalisëm, stojqa ati ke, me të nonën dhe me në plakë falshit, kur e prunë ramën, a gënë ramën me klien, për me vrajtë. Rama i tha, o stojqa për kurtalisëm, shtithat kurtalisë, hiq më sprit. Edhe murën, e qunë të përpjet, nana dhe në plakë shkunë për kodrët e të përpjet. Agë në ramë, konë do kupinat na i kemi pas të ma shpijës ati e ka vrajtë. Presedi ku batin në kabanos qëtijëtës, a ju konë e di. Me alti e vrajti me alti edhe mërdaj maj këti e bu shqiptarës. Edhe unë e këshusha, nana ra me dje dhe nana plakë, hez më se ku shka bu prit ati. Që të shapiti pika të dhej. Inge e revëgja jem po këshirin për pëngjere. Da ishmi të vogla ati, na ne ishmi të kam, që është. Po thot me gja jem që atë shkijet, asha ka kanë blethat e këzmanit, apo vi kanë po mërë kanë mume. Inge tha, jo, se zinë, jo, dhe ta qata po vi kanë. Kur s'ka met pak, ka në ardhën. Po thojnë në Recep, dojt e van, haqa, bani me qilë dhe në gjerit dhe shme. Bani me qelën derën, tha jo, tha pëqajnë të, tha e të të mi mingësin cëllët. E dull. E mërë në agjën, në ora ingja masajës, në mas nënëve, dullën, të katrat, tripin që s'te më rone. Ata pëqoj në agjën për pjetë, ka teke e ranë, dhe për pjetë pëqoj, këtë e re. E merë kapuqin në agjës, e qitë në tokë, i bishin, a e nërke kapuqin në ekin kërkje. Birë, qëtë kapuqin tokë e në ekin kërkje. E kanë quë tëra këtë të shkete shej të rej, sa kanë mujtë me rej. Atë natë e kanë nalën jëtë natën pleme. E kanë shtin, edhe sa kështin mujtë me rej. Edhe që me u bas të bep, stoj që a ka bitë. Kërës dritën ma i kanë, e që të letë dili, i kanë thamë në Recep, hajtë ishte po dalë me, e kanë qyte era agjive për mikrot ma. Ngaj 30 metra, e ka ngajta, e imi që janë 30 metra, ere e kanë vera në ven atë, e qashtu. Të në atë kushërinë tem, babën sejtë, ere ata me kërë kanë morën. Ere e ka shku be babën tem, aga i sen gjali ati sejtës, kanë ardhe kanë morën shkit. I ka thonën nëna vetë, birë nëna hadhat kohë, gjigni që ata këmanën. Ka thonë, hajte i nënë se ke për burra është. Ere ka darë për shpije, që ato i di, ma shumë nuk di. Mos jemi të këtë bordimit, që në bjellë shkjet, e kanë komenduhe. Na i mitëm këta, pa ata qëtë kanë në në mitë. Shë kemi me bo, të të bim një më të lukë.
kur e kanë pru të lukën, një prej. Majs pari, 20 tanët majtë. Baba po rrena tjera, më rëtën luba mladenim. Alio ka kosi, tha mirë, tha lubuk, që ka kosi. Tha unë, tha keqë, pëse mi kanë mi, tha hem burën e mdjarin, tha në luft. Po naj lubo, tha një shoj fëmija në tikin se sonë të kanë moju prej, ali, s'ka nejtë pak, unë në provuar po heci, një oficir bugar me një kali po vjenë. Po më folë ty që. Po më folë ty që në pengre kani nuk po vjenë. Pi tha bo, dhe me kështëre që këtë shaka, si sa dhe mojnë menë, kur kajke bugari oficir, e li dhe kemë babër. Baba, hepi si sa të. Pi tha më shumë dhe të babë. Sot e parë me nga prej këtë. Do la Prështjeva, Dušan Tajaga, Riza Ilinca, Reselim Norqa. Shaka tha meri, edhe haniknin, se sot të puju presin. Dojtë të Luka Ibrahimit, kur kemi dojtë të kronikut shmera për në Srendzac. E në gjytën Bugar të Avdullahin. Kur e gjytën Avdullahin, u plagut di Bugar. E ka thirë Bugarin, i ka thonë, hajde, shka ka. Tha të lishona, i ka thonë Bugarin, më sirgot, 25 metra, sonë është kështa me dajnë. I ka këshurë me një bateri, e jam që e dajnë të shpinës, nëse ki gane. 3 herë me një pisë, për Bugarin, më gëmë këtë vitës, shkajni të po, thot që e gjojtën komunistëre, i plagun të divet, anë i këni plagun, i këni më qërin mishnosh, e këta shkajnë, po këta kanikë se i kanë pasë sonë të mi prej, e jënë që kanikë, këtë katunit po dojnë me shkuve të tërkonë. Lishani thot, a sot dyna pleqet, thmije, gra, këtë kokën, jo thot mi mojë këtu. Dhe se ka thonë, jori, ne i kanë qelu në Bugar, su patën rëthëku këtë. Në ati, e kemi shku në Srendzac, kur më rëndëm Srendzac, pi thonë ato e përshemë, atë në armi, jo, tha, shumë nga tha imi. Po ku, tha te gjerët, vjeshta ish, ditët e Shmitrit, pa qërapa, dikush ka dhallë, qish kemi shkuve, tha vla hedim, thmija të kajtë, nonët të ngrej përdore, borët jam metër, kur kemi mërit e gerët, geralit, faleminder për geralive, nuk ja rojë shumë erë, kur bëjmë ma abet në gjami, thëm, juve geralive, gjithër dhumi na, mojë derure, mojë qëtëri. Unë jam Rufati, djali Ibrahimit, i Haxhive, Haxhi Sali, Haxhi Bakia, edhe baba e maj vogli, Ibrahimi. Mijin Sali e kanë mytën me 2 gjem, edhe me 2 turuna. Mijin Baki e kanë mytën me 2 gjem, edhe me turunët. Babën teme kanë mytën me 2 vllazëri. Bugart me shkite tonë, beraber. Amo shkite tonë pi kalzojnë bugarve, shkite tonë pi din këta mesele, ose bugari me katunin tonë, me malën tonë, s'ka pa kur gjën. Tonë e na me tëm jetima, jo me vesh në ketë katun dhe jonë. Pi malës tonë pi Haxhivi 3 shpija e mina, pi 3 shpive 12 i kanë mytë. Më harë për u bitisën, ka arket haberën tanë, më harë për u bitisën. Shkite katunin tonë, i kanë veshen kjafetin e bugarve taskerve, me atë kjafet kanë ardhën të shpite tonë, ta gjemë të ri kanë me dhën ketë. 2 vllazërit temi, 2 vllazërit e miqës tem, edhe 2 vllazërit tezës teme. I kanë marrën 6 cullë, 16, 17, 18, më i madhe kona Aga Gjemal, vllave jemi madhe, 19. I kanë marrën, e kanë dalën 1 kilometrën mas shpijeve, e kemi pas në ati një arë për s'ketë rekës, të kroni madhe thonë ati. Në vitis të arreston, ati i kanë bo patare, edhe kanë qelë një gropë, sukur se kure që dëni qenë, dëni hajvan në gropën, ata 6 fëmi, një për një i kanë qitin. E të në tonë, kur kanë arën për i gjerave, më subitis harpit, kur një këthitat e mas, në sëpot, mas 2 vjetëve, kanë thonë, të akshirëmi këtu, kush janë, cilë djemë tjena, a janë tonë ta, qëtër kush a ka, jo? E këta 4 gra, nëna jeme, Nisa Ibrahimit, edhe Nisa Bakis, edhe Nisa Salit, edhe Reja Salit e dyta, Nisa Faikit, 8-4 këto, e kanë qelën ata vorët, vorë ja, një gropa, e kanë marrë dhevin për Shqipëri, e i kanë qelën, e i kanë marrë ata cup,
i kanë rritë një për me një, 8-6, nga. Vllabin të më atë voglit, ja kish pas marrë. Ja kish pas njoftën në kapuq, edhe rritin. Ja kish pas njoftën, ja kish pas marrën qëllot. Një të pa qëllot, ja kish pas marrën. E kish pas një një kuti. E në eme, me kunatët e veta, ata gjega i kam pohe, ata të qia i kam pohe. Ata në mo kanë thonë karar që për neve mo kje vend, nuk është të morë, për neve mo kje vend në bua haram. Erdhën në Turki, në neme, një e në 57-ën, 43 vjetë me ata gjega, ka rrungue. E në neme kush është? 43 vjetë ka rrungue, mas dy gjeme edhe mas një burrit. Në shtivorën e babës temë se dim, as vllaznive se dim, as të kundit tonë, ka ndekën 70 vjetë, 80 vjetë, ka të një tonë, kur kush vorën se kush e ka se dije. Tonë unë tash bërët në restemet jam maroj një vorë dhe i qohë mëse, ku të shkojt mujnë me gjetin. E qështu, kjene në eme, qështu është një gru, ma gjegë me këtin ka tunë, ma të madhe se kja gjegë mo se di, s'ka më dënjot e rralde. Dokumentari mund do të lexoj edhe shënime për autorin. Xhafer Ymeri u lind në dhjetor të vitit 1948 në Sopot të Kumanovës. Shkollimi fillor ndoqi në Sopot, Miratoc dhe Tabanoc. Shkollën e mësuesisë në Kumanov dhe Shkup, ndërsa shkollimin e lartë atë universitar në Fakultetin e Shkencave Natyrore Dega e Fizikës në Universitetin e Prishtinës. Në Institutin e Pedagogjisë dhe Psikologjisë Speciale në Basel të Zvicrës, mbaroi studimet e pedagogjisë dhe psikologjisë së veçantë. Detyrën e mësimdhënësit dhe të profesorit e ushtroi në Prishtinë, Shkup dhe Kumanov. Si pedagog i specializuar punoi në Zürich, Lenzburg, Basel ku ligjeroi matematikë, gjermanisht dhe frëngjisht. Punoi disa filma dokumentar me përmbajtje edukative dhe sociale, kushtuar nxënësve të rinisë shkollore, të cilat u emituan në televizionin e Shkupit dhe ato lokale të Kumanovës. Me përjashtim të gazetës Nash Vestnik të Kumanovës, të gjitha gazetat tjera maqedonase, shokët e tij dhe atë e shpallën si nacionalist, separatist dhe irredentist. Fatmirësisht gazeta Danas e Zagrebit, Delo dhe Mladina e Ljubljanës, gazetat zviceriane Berner Zeitung, Basel Zeitung dhe St. Gallen Blatt, televizioni franqez France 3, votuan artikujt dhe emituan intervista me të vërtetat për fatin dhe gjendjen e shqiptarëve në Kosovë, Maqedoni dhe kudo që jetojnë në Ballkan. Për veprimtarinë e tij kombëtare dhe ndërkombëtare qëllimir për paqe dhe kundër luftrave, mori letra falënderuese nga kabineti kryetarit të atëhershëm të Francës, zotin Jacques Chirac, nga kancelari i Gjermanisë, zotin Gerhard Schröder, nga ministri i punëve të jashtme të Zvicrës, zotin Joseph Deis, dhe nga dr. Javier Solana, përfaqësuesi i lartë i Bashkimit Evropian. Është në përfundim të vitit të fundit të detyrës dhe përgatitjet për kthimin në vendlindje të familja, miq, bashkëkombësit dhe bashkëqytetarët në Ballkan. Ta ftoj autorin me skenë.
nga Sopoti të nëzorën gratë e fëmit. Pa të shpëtu nga me keqë. Gjithë familjen nga shkupi, Kumanori, Pëshero, Kërëmës, Nedvegjë, Gjidan, Perizaj, Kashaniku, dhe deri kudo që kanë bëjnë, të cilët ishte mund të bëjnë që të kërës. Shatin Gjerë, gratë të fëmijë, që atër i hapën dyrë në fshatën, të borë, të shtëpinë. Duke më të ruar në rëftësi e përzemë të familje. Duke ndarë ka fshatën e bukës në sofët të të, shtrojë, bulojë, deshe, lindjën e pikëzimë. Gjithë familjet jo shqiptare, Sopotit, po fshatën e të qqimë. Edhe ata nga radhët e ushtërisë të komuniste, ushtërisë bulgare apo gjermane, që në vjeshtën e vitit 1924 i ndihmuan Sopotës të shpëtojnë nga masakra, i strehuan dhe u shkruan plagët e Sopotësve të smura të plagosë. Ata që ndihmuan dhe jetësuan rivarimin e pushkave, ndërtuan përmendorën e tyre, për krahën dhe ndihmuan edhe jetësimin e kësaj dëshmime, mbi të kaluar në Sopotit dokumentar filmik dhe si libër, Zoti shpërblet dhe i bekoftë. Meritet posaçme dhe falënderime për zemrat u takon edhe intelektualë, përfaqësuesët politikanë nga Maqedonia, Shqipëria, Kosova dhe mbarë Ballkan, të cilët të udhëzuan dhe përkrahun nga paqësorët ndërkombëtar, nga gjithë botë, nga Evropa dhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që me përpjekjet dhe veprat e tyre solën shpresa për bashkëjetesë dhe mundësuan një paqe, që lirisën Turqisë dhe popullit turk qytetarët e këtij poshtë. Ekipit që më ndihmoj për të ardhur këtu, dëshmitarë që më dhanë të rëfime, gjuve që keni ardhur, i falenderoj përsërisht. Por, kam edhe një knatësi që përveç ju që keni ardhur nga Kumanova, nga rrethina e Kumanovës, kam edhe 4 mysafirë që më kanë ardhur nga Turqia. Ndërta, njeri prej tyre është edhe ai që ka folur, që gjithë ndoshta nga nëzori lotë nga zemra për të shpitë. Prandaj, nuk ma zemë për të madhe që të bëj një përjashtim, ta ftoj Haxhi Abdullah që të delë këtu ta shqipin se ka e Turqia për të mëllë si për edhe Milajnin, Zoti Milajnin, baba i ti është Rexhepi, por tash kam moshën 18 vjeçare, për shkak të Ramazanit, në vlerësisë nuk kam mund nga, për ka që djalin e ti, Milajnin, Halimi, por Halimi që ka bashku edhe një mik i ti, me mërë edhe një turk, që Halimin e ka shumë shërtar, janë rritë në është ta kam dhe njësi. Ka qeni bindur se ardhja e ti do të forcon edhe. Ftoj edhe Rufatin. Të lutem Rufat e javë të këtu. Ky është ai që ngjarën e fundit. Tregojnë. Ftoj edhe Adem Ymerin. Të lutem ashtu. Ashtu Adem. Se nga Adem, jo sigurisht është. Pra, në emrin tuaj, i falenderoj këtyre njerëzve që kanë ardhur aty. Në emrin e këtyre dhe familjeve të tyre, i falenderoj ju që me gjithë zemër keni lënë familjet, keni lënë iftarët, keni mbajtur tërë ditën e Ramazanit, po keni hapur tani. Unë kam bërë 1000 copa libra në gjuhën shqipe, por me qenë se pjesa e madhe e këtyre jetojnë në Turqi, i kemi bërë 500 që nikët, mesët, bijet dhe bitë të tyre, kenë mundësi të lexojnë për të kaluar me gjyshme,
familjet e tyre, edhe të kenë një mirë. Ne ndihmojmë që ta përcjellim këtë emision, teknikut edhe këtyre që e bërë zërimin, poshtë i falenderoj përsërisht. Por fëmijët për punën 8 muajshe që ka punu në filmin tim, poshtë një falenderim për zemët, profesor Qaniut që nuk e pat letë vendose cilën gjuhë ta zgjedh për lexuesin, doktor Setail Demirit që e mori detyrën e recensionit, poshtë falenderim. Përfaqësuesve të televizionit, përfaqësuesve të shtypit, përzemërsisht, më falni që nuk munda pa u ashtu, por ja, jeta ka të këtirë. Unë do t'ju jap fjallën po t'uni, me thonë të shka... Ju lutem disa djelmosha atje, shpërndani libër, ju lutem nxjerrni prej paketeve, mbani në dorë dhe çdo njeri nga një libër nga zemra, me gjithë mundin 18 vjeçar që kam punu, rastësisht e pash se prej 96 deri në 2014 kishin shkruar 18 libra. Kur s'kam pas kohë t'i numëroj se sa njerëz e kam pyet, na dolën 18 persona. Dhe sot data e 18, poshtë, 3 herë. Shumë më thëmë. Qofshit lumtur dhe dash Zoti edhe në tutje ma tepër gëzime ndafshëm. Bashkërisht, por edhe kur ka nevojë dhe të përdimet edhe dimit. Ju faleminderit shumë. Grazie.